Vëllezër dhe motra, duhet të hap për të tuar një datë. Sot, 36 vjetë më parë, Ish Partia e Punës organizoi mitingun e famshëm në sheshin Skënderbej. Ishte llumi mbeturinat e partisë, të cilët fyen një popull tërë, njerëz shqiptar që ikën në perëndim drejt lirisë, drejt një jete më të mirë. Ishte shoku Ramiz, shoku Xhelil, që na shajtën fundrinat e kombit e tjerë. Por shumë pak muaj më pas, studentët u quan dhe morën dorë fatet e vendit, fatet e demokracisë. Është ajo rini e cila çoi përpara shpresën. Sot pas 36 viteve ndodhemi ende këtu në një regjim të ri. Në një regjim i cili po i detyron shqiptarët të largohen dita ditës. Shqipëria po shpopullohet në mënyrë dramatike. Fshati është boshatisur. Shqiptarët shkojnë dhe nuk thejnë kokën më mbrapa. Por ka një muaj që ka lindur një shpresë e madhe. Qytetarët shqiptarë, rinia janë ngritur, por shporu sërish te regjim. Aty ku e lanë në 91-shin. Janë ta të rinë që jetojnë këtu të diasporës që mezit presin që të çlirohet ky sistem korruptiv, që të rrëzohet kjo kast politike që po mban peng zhvillimin e vendit. Shqipëria është e mbushur me të rinë, me talente, me sipërmarrës, të talentuar në fushën e inxhinierisë, mjekësisë, kudo. Dhe janë ata që të marrin fatet e vendit në dorë. Po, me 13 korrik të 90-ës, shtetet mike të vendeve perëndimore ndihmuan shqiptarët që të largoheshin nga Shqipëria për një jetë më të mirë. Ndërta ishte edhe patjetër Gjermania. Sot pas 36 vjetësh, Gjermania është në krah të shqiptarëve. Dhe dua të lexoj një lajm shumë të mirë. Për herë të dytë, brenda pak ditësh, ambasadori i Gjermanisë në Tiranë, Karl Bergner, ka riafirmuar publikisht rëndësinë e protestës paqësore si një drejtë themelore demokratike. Deklarata vjen në një moment ku Shqipëria po përjeton një javë të tëra mobilizimesh qytetare, ndërsa debati mbi shtetin e së drejtës dhe standardet demokratike është kthyer në qendër të vëmendjes. Në një njoftim të publikuar pas takimit me drejtoreshën ekzekutive të Komitetit Shqiptar të ECIK-it, Erita Skëndaj, datë 19 korrik, ambasada gjermane e vlerësoi punën shumëvjeçare të organizatës në mbrojtjen e të drejtave të njerëzit dhe lirive themelore. Në qendër të diskutimeve ishte liria e tubimit, një nga të drejta themelore të garantuara nga standardet europiane. Këto deklarata janë një mbështetje e qartë për protestat paqësore që po zhvillohen në Tiranë. Prej më shumë se një muaj, demonstruesit kërkojnë forcimin e shtetit të së drejtës, luftës kundër korrupsionit dhe mbrojtjen e mjedisit. Duke i paraqitur këto kërkesa si pjesë të standardeve që Shqipëria duhet përmbush drejt rrugës të antarësimit në Bashkimin Evropian. Edhe një herë, brenda pak ditësh Berlini riafirmon në parim që qëndron në themel të demokracive europiane, mbrojtjen e lirisë së tubimit, të protestave, rolin e shoqërisë dhe të drejtën e qytetarëve për të protestuar në mënyrë paqësore. Kjo është një lajm shumë i mirë sepse vjen nga shteti më i fuqishëm i Bashkimit Evropian, mbështetje totale për të drejtën e protestës, për protestuesit që prej 43 ditësh protestojnë kundër, 44 ditësh kundër klikës, kundër Ramës, kundër kastës politike. Rof demokracia, rof Bashkimi Evropian, rof Gjermania, rofshin miqta në latë. Rama jepe dorëqen, Rama jepe dorëqen, Rama jepe dorëqen, Rama jepe dorëqen.